Jérôme Sarlia. Hoş geldiniz demek istiyorum. Le Kosovan Ton. Kosova'mıza hoş geldiniz. Zenden Ton. Kryetari Dianetit të Turqis, Ali Erbash, ka vizituar gjatë ditës së sotme kryesinë e Bashkisë Islame të Kosovës, i cili u mirëprit nga myftyu i Kosovës Naim Tërnava. Kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës në këtë takim e njoftoi me angazhimin, punën dhe aktivitetet e Bashkisë Islame të Kosovës. Ai në kuadër të kësaj vizite u takua edhe me 30 mualimet të cilat janë të angazhuara me mësim besim në gjithë territorin e Kosovës. Kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës, Myftiu Naim Tërnava, falenderoi Dianetin e Turqisë për kontributin e dhënë në të gjitha fushat, në veçanti me restaurimin e trashëgimisë kulturore, e cila do të kurorëzohet me financimin e xhamisë qendrore në Prishtinë. Është dhe rastin që të falenderoj shumë kryetarin e Dianetit për bashkëpunimin e sinqert që ka me Bashkisë Islame të Kosovës. Për ndihmën e vazhdueshme në fushat të ndryshme që i ka ofruar Bashkisë Islame të Kosovës. Në veçanti në restaurimin e trashëgimisë së përbashkët kulturore islame historike. Özellikle İslami ve tarihi eserlerin onarması konusunda yaptıkları katkılardan dolayı teşekkür ederiz. Në jetën fetare. Islami ve dini hayat için. A siç potencoj edhe kryetari. Başkanbeyin de söylediği gibi. Kurorëzimi krej saj do të vjen edhe me financimin e ndërtimit së xhamisë së madhe këtu në Prishtinë që vesh ka fillu puna që sa kohë. Në anën tjetër, kryetari i Dianetit Ali Erbash siguroi Bashkinë Islame të Kosovës se mbështetja nga populli turk do të vazhdojë edhe në të ardhmen, ndërsa u shpreh i lumtur për ndërtimin e xhamisë qendrore në Prishtinë. Öncelikle değerli basın mensuplarımıza kemi bashkëpunim të rëndësishëm në Kosovë, duke filluar nga xhamit, mësim besimi, edukimi, arsimimi dhe çështet e tjera të rëndësishme. Ne si kryesi e çështjeve fetare të Dianetit në Turqi, në bashkëpunim me Bashkinë Islame të Kosovës, kemi një projekt për ndërtimin e xhamisë qendrore në Prishtinë. Pjesa e parë e projektit e kemi filluar dhe punimet po vazhdojnë edhe në të ardhmen, ku shpresojmë se sot do të vizitojmë këtë vend. Kemi shumë nxënës dhe student të cilët vjojnë mësimet në shkollat dhe institucionet arsimore të Turqisë. Ata të rinj, sapo të përfundojnë studimet në Turqi, do të kthehen në Kosovë për të kontribuar në Bashkinë Islame të Kosovës, duke përhapur fenë drejt, tha kryetari Dianetit. Kryetari Dianetit të Turqisë, Ali Erbash, që nga e premtja po qëndron në Kosovë, ku së bashku me Myftinë e Kosovës, Naim Tërnava, po viziton institucionet arsimore dhe objektet e tjera kulturore e fetare të rëndësishme në Kosovë.